salavatën dhe selamet t'i adrugojmë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndarshme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Sot do të ndalemi në fjalën e Allahut azza wa jalla dhe në një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalë ajet kuranor e cila rregullon marrëdhënien ndërnjerëzore dhe hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithëpërfshirës që rregullon njëkohësisht marrëdhënien ndërnjerëzore. Thot Allahu azza wa jalla, asnjë nuk i bën pa drejtësi, përse njerëzit i bëjnë njëri tjetrit apo vetvete pa drejtësi. Allahu azza wa jalla është i drejtë dhe drejtësinë e ka mundur ligj të tij në rrugën toksor, ligj i cili vlen për të gjithë në mënyrë të barabartë, vlen në raport me muslimanin tjetër, vlen në raport me muslimanin dhe ndaj jo muslimanëve. Që nuk kuptojmë se asnjë nuk kemi të drejtë që t'i bëjmë pa drejtësi, pa parë parasysh se çfarë rasti i përket ai, apo çfarë kombi është ai, pa parë parasysh se a është kombi ton, a është shqiptar, a është maqedon, apo është turk, apo është arab, apo është kujt diçka në çka të shtuj, atë duhet ta trajtojmë me elementin drejtësi. Pa marrë parasysh se është musliman apo jo musliman, apo i përket ndonjë fesë tjetër që na ndoshta as nuk e dimë, ne kemi për obligim që ata trajtojmë me drejtësi. Pa marrë parasysh se është i vendasi jon, apo nuk është vendasi jon, ne kemi obligim fetar që ta trajtojmë me elementin drejtësi. Që do të thonë drejtësia është ligj hynor, i zbritur mbi 7 qarqe, i cili vlen për të gjithë në mënyrë të barabartë. Dhe drejtësia është elementi i cili dallon dhe bën të veçuar fenë tonë të pastër, fenë islame. Dhe Allahu do të thotë se Allahu asnjë nuk i bën pa drejtësi, porse njerëzit i bëjnë njëri tjetrit pa drejtësi. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij gjithëpërfshirës, të cilin hadith e transmeton Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu dhe thotë, nuk ka zarar, nuk ka dëm e as të dëmtuar. Nuk ka dëm e as të dëmtuar, që do me thonë në Islam nuk lejohet zarari, as që lejohet dëmi. Nëse dikush pyet se çfarë dallimi ka mes zararit dhe dëmit, apo mes dëmit dhe dëmtuar, themi dallimi është ky. Siç e kanë përmendur komentatorët e hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është përmendur se zarari bëhet pa dëshirën apo pa vendimin e njeriu, kurse dëmi bëhet me vendimin e tij. Kjo është dallimi mes kësaj dhe asaj. Kjo është dallimi mes zararit dhe dëmit apo dëmtimit. Dhe se themi njeriu ka mundësi që me bëhet zarar dikujt pa vendimin e tij apo pa dëshirën e tij, por se ka obligim fetar që në momentin e parë kur ta kuptojë se ka bërë pa drejtësi dhe zarar dikujt, duhet që të largohet nga ajo dhe ta përmirësojë gabimin e tij. Dhe ulema ka përmendur shumë shembull dhe shumë hyrneke, të cilët përmenden në fikun islam, që kanë të cilët raste ndodhin fatkeqësisht dita e ditës, të cilët raste përsëriten gjatë historisë, ama vazhdimisht muslimanët arsyetohen me arsye duke thënë se kumbohen apo se kumbohen me qëllim. Dhe vazhdojnë me gabimin e vet. E para që përmendim këto si shembull i zanarit, kur prindi baba jot e ka ndaluar vllahun ton nga trashëgimia apo se ka dhënë hisën e vet. Nuk ja ka dhënë hisën që i ka dhënë, i ka bërë pa drejtësi. Njëri ti ka dhënë më shumë, tjetrit më pak, e atij tjetri si ka dhënë as pak. Kështu që nëse ki imam, nëse ki besim në zemrën tënde, ke gabim të babës e ki për obligim dhe detyrë që ta përmirësosh. Natyrisht nëse ja dëm të mirën babës tënd, që mas që ka vdek ai, të ulën vëllezërit dhe ta bëjnë ndarjen e madhe dhe pasurisë në mënyrë barabartë, sepse që të gjithë janë e vllatë atij babe. Kjo është një shembull dhe një hyrne. E dyta që përmendet është rast që përsëritet çdo ditë, rast që përsëritet gjatë historisë edhe do të përsëritet deri në kiamet ndoshta, që është njeriu ta mbjellë drunin në murin e pyshisë dhe atë ujë atë drun e vadit e ujit për çdo ditë, ama ka në tjetër ja dëmton themelin dhe ja dëmton shëndetin e pyshisë së vet. Edhe pse është drunin e arën e vet, edhe pse është drunin e ovorin e vet, ai përsëri ka për obligim që ta merrë me supatë ta pret atë drun, nga se është druni i cili ban zarar pyshisë. Edhe kjo është kuptimi i hadithit ku themi nuk ka zarar në Islam. Dhe se këti zarari, këti domi du shpiton dalë. Këtu po përmendje edhe shumë të rastet të tjera, që kanë të bëjnë me tregtim, që njeri i cili e merr një mall pak më lirë, nuk është e thonë që me prish çmimin e gjithë tregut të ditë pazare. Nëse ti ka ka po Allah nasip me
fiton nga i ma shumë dhe banë çmimin e njëjtë, sikur se kanë që të gjithë. Ama mos e prish rejtin e pazarit, sepse e kanë ndodhur një herë edhe më nuk kthehet. Atje haron se gjithë kolegët e gjithë bashkëpunëtorët e tu i dëmton me këtë punë që ti me bo. Kjo është zarar. Zarar tjetër është që muslimani me i zonë rrugët, që janë vend publik për komunikim dhe për hecje, që ato me i zonë për nevojat e tij private, dhe se kësaj themi zarar, dhe se vetëdijsin muslimani se duhet mu largu nga kjo. Kurse dam është ai kur njeriu e bën veprën dhe gabimin dhe zullumin me qëllim me plan. Kur këtë zullum e bën me plan, për ta dëmtuar të tjetrin, sikur thosh trashëgimtari i cili trashëgohet para se me vdek, merr dhe pasurinë e tij shpërndon komplet. Pse? Për t'i dëmtuar trashëgimtarët, e vetë që asgjë mos marrin nga ai mal. Kjo është padrejti dhe ai ka me dhonë xhelal të Allahut. Edhe se ka qenë malli i vet, ama për atë ai mal kanë hakën e vladi vet, kanë hakën e familjarët e vet, se janë trashëgimtarë të tij në mënyrë të drejtë, me drejtësi e trashëgojnë këtë. Zarar është që muslimani ka diskriminojë të tjetrin në baza etnike, apo në baza fetare, apo në baza racore, apo në baza të ngjyrës, pa marrë parasysh çdo diskriminim i cili është në këto baza, është diskriminim për cilin kina me dhonë llogaritë Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është feja jonë e pastër, i cila e ka ligjet një standardshëm për të gjithë. Drejtësia është e drejtë, është obligim për të gjithë dhe ndaj të gjithëve. Qoftë ai musliman apo jo musliman, nuk është e thonë se nëse dikush është jo musliman na duhet mi bëhet i zullum dhe padrejti dhe me marrë mallin mbi ai hak. Sepse kemi me dhënë llogari te Allahu edhe pse ajo është një tjetër. Nuk është e thonë se dikush nëse nuk është i kombit ton, se na duhet mi bëhet i padrejti dhe kjo ju bie administratorëve tonë musliman, të cilët ndoshta ndonjëherë duke u krenu me padrejt me kombin e tyre i bëjnë padrejti kombeve tjera. Ju keni marrë ato poste për me qenë të drejtë dhe të gjithëve, dhe sa ajo që është mbi gjithë nesh është drejtësia që është bluzin e toksore që duhet të jetë. Dhe kjo është mesazh që duhet me marrë si çdo musliman, që na jemi të drejtë dhe nuk i bëjmë dëm askujt, pa marrë parasysh se çfarë feje, çfarë kombi ai përket. Përmendim të rastin tjetër që është rast bashkëpunëtor dhe konkret, që muslimanët kur ndohen nga gratë e tyre, kur shkruarizohen, që është tim në vetë me lejnë Allahut Azza wa Jall, çka bëjnë? I thonë nusës së vet, mas jenë ndohen, mas jenë lënë. Nëse martohesh me kur tjetër, ku s'ka me dorë mi pa fëmijët e dorë? Kjo është zullum, është padrejti, hak i saj është mi pa fëmijët e vet. Ky hadith është gjithë përfshirës, i cili rregullon dhe harmonizon rregullat shoqërore, që vlen për shumë mesele, miliona mesele. Nëse ndalemi këtu dhe mundohemi që të përmendim gjitha shembujt që hin në komentin e këtij hadithi, vallahi do ta shkon dita e natë nuk do t'i mbarojmë ata. Nga se këta hadithi ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka folë me fjalë gjithë përfshirëse, i cili ka folë me fjalë të pakta me domethënie të shumta. Dhe se na shpjegimi këtë pejgamber që na e pasojmë me të cilin duhet që të kërkohemi, por se obligimi jonë fetar është që këto rregulla dhe parimi që i dimë dhe i mësojmë, mi shtim për dishmërinë tonë dhe mi praktikun në jetën tonë përditshme. Përmendim padrejti dhe dëm që njeriu që është pjesë e pastërtisë, të i merr dhe të i hudh bërllogën në vendin jo të duhur jashtë akontës, duke pas vend në kont marrim dhe i hudhim bërllogë jashtë akontës. Kjo ndodh veç te ne. Kontra bërllogën në çdo skajnë në qosh, ama çka bërllogën kemi qenë me pa për toke? Mbareja historiku s'ki shkon të bërllogëve. Ajo nuk është breki katunit, mali katunit që e mësu atë. Shtash mu e këtu, jeton shqip në ministri ku ka kontra bërllogëve, ku duhesh bërllogën me shtim vendin e vetë. Nga sa e bërllogën me përfitu edhe te, sepse ajo të një më reciklohet. Mbareja e fa ku bërllogën duhet me blu me dhej. Shtash ajo më reciklohet edhe te ki me përfitu prej saj. Këto janë rregulla dhe parime fetare që kanë zbrit para 1400 vjetëve, ama vlenin edhe sot dhe janë praktike dhe të mundshme dhe janë bile të dobishme për na, dhe se kemi obligim dhe detyrë fetare që këtë të
dobishme. Lusë Allahu azza wa jall që gjithë dhe ne të na arrijë nga zallare, të na arrijë nga dhomi, të na bëjë të drejtë, të na bëjë besimtar të dinjshëm, të barabartë dhe të mundohemi që ndaj të gjithëve të sillemi me standarde të njëjta, duke mos i bërë asnjë padrejti rezulon. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استغنى حسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله